E kishte paralajmëruar kohë më parë, bëhet fjalë për Fifin dhe koncertin e saj me laps e letër. Pallati i Kongreseve në Tiranë u mbush me adhurues të muzikës së këngëtares. Nuk munguan as ish-banorët e edicionit të pestë të Big Brother VIP Albania. Fifi pranoi mirënjohje dhe dashuri nga publiku të cilët i kanë dhuruar lule. Vlen të përmendet se i gjithë koncerti ishte totalisht live, e që bashkoi muzikën e gjallë, interpretimin dhe rrëfimin artistik në një mbrëmje të vetme. Ka sjellë një përvojë të veçantë për publikun që e ka ndjekur rrugëtimin e Fifit ndër vite. Ditë më parë, dyshja Fifi dhe Pirro Çako plasuan projektin e përbashkët Të kam në mend, e që mori komente pozitive. Kantautori shqiptar ishte pjesë e këtij koncerti ku u ngjit në skenë për të performuar këtë risi. Pirro, kënaqësi shumë e madhe që më në fund po takohemi, si kalove dhe si po shkon projekti që sapo e keni lansu. Projekti duket se po ecën mirë. Sot në recitalin e Fifit, unë kisha dëshirë dhe Fifi vetë që ta këndonim dhe një herë këtu përpara publikut të Tiranës. Dhe me sa unë isha ndoqa koncertin, koncerti shumë i bukur. Unë ato fjalët për Fifin i thash, është një vajzë, një artiste që premton shumë edhe ia uroj këtë gjë që të ketë një karrierë akoma dhe më të madhe. Unë sot isha pikërisht për ta mbështetur si brezi im që jam brezi më i vjetër. Unë shpresoj që të ketë sa më shumë si këta koncerte, se vërtet janë koncerte të bukura dhe që mbledhin njerëzit, mbledhin gjithë miqtë dhe japin atmosferë. E pra, si qershia mbi tortë, vjen tani tek ju e talentuara, ylli i mbrëmjes, ajo që i mblodhi gjithë këta njerëz që po i shihni. Krejt këto dhe shumë e shumë epitete me të drejtë i meriton Fifi. Fif, si gjithmonë, kënaqësi shumë e madhe, të thash edhe jashtë kamerës, e kom nis karrierën me intervistë me ty dhe duket që më ka ecë mbarë e nuk po e mbaroj, jo, më zoto se është veç fillimi. Jo, i bjen që edhe na jena tu e vazhdu edhe tu u rrit edhe ti me neve bashkë. Tu u rrit, kënaqësi shumë e madhe, kam shumë emocione krah teje se ka qenë një prej koncerteve më të mira që i kom pa. A më tregon sa kohë të mori pregaditja dhe qysh shkoi gjithçka? Oh, e kena nis me, e kena qitë idenë prej në shtator, edhe kena hedh ideja tonë kohën deri në janar, në janar, uh, ekzaktësisht do me thonë që jena tu e bo këtë gjë kemi 3 muj e gjys, që kemi fillu me prova, me gjëra, me e bo taman. Do me thonë, ideja hedh edhe më përpara, po që e kemi kthy n'praktikë është mas vitit ri. Po, laps e letër, ku erdhi ideja që ta zgjedhësh pikërisht këtë titull? Laps e letër, sepse Fifin krejt e njohin me laps e letër. Unë jam tekstshkruese, kantautore edhe normalisht që u dashke me ia lon emrin koncertit qashtu që shumë përfaqëson mu. Nëse flasim për projektet e kalumes, kjo ishte gjithçka live, apo ta konfirmojmë një herë për gjithmonë? I swear to God, po. Nuk e di qysh kom knu, ishallah s'kom stonu, ama e di që e këni që Në, A je mirë, a jo? S'kam za, a kupton? Jam, jam mirë, jam mirë. Sa këngë i kishte krejt koncerti dhe a pate ndoshta pak hatërmbetje me ndonjë prej kolegëve që erdhi, s'erdhi, a i ke ftu, a s'i ka ftu? Jo, nuk kam asnjëherë hatërmbetje me kolegë, edhe unë nuk kom pas mundësi me shku te shumë prej tyne, prej eventeve që kemi, prej planeve që bojmë, a kupton, nuk kom ngel kurrë hatrin për këtë gjën, jam falenderus krejt atyne që janë kanë sonte këtu, ma kanë bo zemër mal se është nisja e një gjëje shumë të madhe që kena me bo edhe shyqyr Zotit po vjen koha e live-it. Do me thënë një prej mesazheve më të mira që kom dëgju pra po them kohëve të fundit, sepse kjo muzika playback duket sikur na ka liru pak dhe na ka bo ma përtac. Qa do ju thoje ndoshta atyre njerëzve që janë tu të prit akoma se çka do sjell Fifi, sapo e ke publiku me Pirro Çako, po vera duket që do jetë e nxehtë. Oh, kam shumë këngë të bukura. Një prej tyne e radhës është me Oriola Marashin. Singles edhe pasnej vazhdojmë bashkëpunime të tjera. Po shpresoj shumë që kanë mu përqafu kongët qashtu qysh kena punu me shumë dashni edhe me shumë zell në to edhe veç dashni kena me dhonë. Për fund, Laps e Letër, a do jetë edhe në Prishtinë? Po, do jetë edhe në Prishtinë, do jetë edhe nëpër vende tjera Shqipni Kosovë, përveç Prishtinës, me datë 25 prill 2023, Laps e Letër e nisi siparin dhe vazhdon turin. Fifi, knaqësi shumë e madhe, nuk po të marrim kohë, se janë njerëz tu pritë të përqafu. Faleminderit Ishte shumë knaqësi. Shumë faleminderit juve që keni ardhë. Nuk e di, shumë faleminderit. E di që ke edhe emocione, kështu që faleminderit. Shumë faleminderit.